Më mbrëma gjithë dhe mirë se erdhët në sheshin e dollarit, i mzakuar si çdo të premte për të folur më gjërësisht për tema dhe zhvillime nga ekonomia. Sonte do të ndalemi tek paga dhe tek punësimi, por dhe papunësia. Pak ditë më parë, Instat publikoi edhe raportin që i referohet tremujorit të fundit të vitit të kaluar, ku rezulton se pagat në shtet kanë parë një rritje dyshifrore, po themi, duke ecur më shpejt se pagat e privatit, e ndërkohë nga ana tjetër, sektori privat duket të pak të nga këto shifra se nuk po ndjek të njëjtat ritme të rritjes. Megjithatë, ka pasur edhe një grup profesionesh që kanë përshpejtuar rritjen e pagave, por si është situata sot me pagat dhe punësimin në vend, kush janë sektorët që kanë uri për punonjës, a duhet të ndryshojë dhe qasja e bizneseve për t'ju përgjigjur, po themi, edhe kësaj rritje që po ndodh në shtet? Do të ndjekim së pari një insert të detajuar në lidhje edhe me rritjen që kanë edhe grup profesionet në fund të vitit kaluar, më pas do të rikthehemi në studio për të diskutuar gjitha këto çështje me ekspertët e fushës. Pagat në shtet janë rritur më shumë se ato në sektorin privat. Sipas të dhënave të Instat, paga mesatare mujore bruto gjatë tremujorit të 4/2023 në vend rezultoi mbi 85.000 lekë, duke u rritur me 13.7% krahasuar me të njëjtin tremujor të vitit të kaluar. Ndërkohë, nga të dhënat e Institutit të Statistikave, vërehet se paga mesatare mujore bruto në sektorin shtetëror ka shkuar në 87.8.000 lekë, nga 74.4.000 që ishte një vit më parë. Nëse bëjmë një krahasim, konstatohet një rritje me gati 18% ose 13.4.000 lekë më tepër, por nuk ka qenë e njëjta tendencë në privat, ku ka pasur rritje pagash, por në nivele më minimale. Nga të dhënat shohim se në fund të vitit të kaluar, paga bruto në sektorin privat pësoi një rritje me vetëm 11.6% ose 7.000 lekë më tepër. Paga mesatare mujore në sektorin privat rezulton se është në nivelin 69.4.000 lekë. Por cilat janë disa prej profesioneve që sigurojnë më shumë të ardhura për qytetarët shqiptar? Janë aktivitetet financiare dhe të sigurimit, që ofrojnë një pagë mesatare prej 128.5.000 lekësh, e ndjekur nga informacioni e komunikacioni. Ndërkohë, në nivelin më të ulët të pagave, rezultojnë se janë sektori bujësor dhe ndërtimi. Nga të dhënat e Instat, vërehet se niveli papunësisë në vend ka pasur një rritje të lehtë në fund të vitit të shkuar. Shkalla zyrtare e papunësisë në Shqipëri për popullsim 15 vjeç e lartë rezulton se në fund të vitit të shkuar ishte 10.7%. Mirë, do të flasim më gjërësisht në lidhje me këtë çështje. Kam kënaqësinë të kem në sheshi dollarit zotin Erald Pasha, ekspert për çështjet e punësimit. Kënaqësi që jeni sonte me mua. Faleminderit edhe për mua. Në panel do të kemi edhe zonjën Kumëria Zika, ekspertë për çështjet e punësimit. Kënaqësi të kem në sheshi dollarit. Tani pam edhe një insert të shkurtër me një panoram, po themi, të raportit fundit të Instat. Si e keni parë, zoti Pashaj? Tani, si që pash dhe paraqitjen që u bët, duhet i interpretojmë këto shifra. Pra, vërtet, kur shikon vitin 2023, fundit 2023, rritja në administratë është më e madhe se në sektorin publik, në sektorin privat, më falj, por rritja në sektorin privat më e madhe ka ndodhur 2021-2022. Pra nuk ka koherencë në qoftë se ne themi që rritja më e madhe ka ndodhur në administratë. Sigurisht administrata ka pas një rritje nga 1 prill i vitit 2023, rritja ka qenë më e madhe se e mundshme, pra nuk ka pasur rritje më madhe se sa tani, por ne duhet themi që ajo rritje korrigjoi defektet e të shkuarës. Pra administrata, sigurisht administrata ka shumë fasha, shumë paga etj etj dhe shumë kategori shumë që kategori, duhet, por ne po flasim për nivelin, po themi bazë të specialistit dhe specialisti ka disa nivele dhe aty, po nivelin kryesor ose bazë standard, aty pati rritjen më të lartë. Pra pagat po themi nga bruto që kanë qenë, duke qenë se kam shifrat këtu, bruto ka qenë 45.000, vajti në 64.000, pra kemi një rritje gati 39-40%, por për këtë fashë, jo të gjitha fashat janë rritur në të njëjtën nivel. Por kjo pagë mund të themi që sot, duke qoftë se kjo krahasohet, se është e vështirë që të krahasohet niveli specialisti administratës me sektorin privat. Pra duhet që të bëhet ai proces që quhet procesi i, po themi, i krahasimit të pranueshëm, jo të bëjmë krahasime pa lidhje. Pra nëse ne krahasojmë specialistin me një specialist në sektorin, po themi, privat, unë them që pagat janë aty sot, por sektori privat ka qenë përpara. Dhe unë besoj që sektori privat dohet të e kaloj shtetin shumë shpejt. Shiko, dhe administrata,
edhe sektori publik, edhe sektori privat, të dy bashk, duhet që të shofin një treg. Pra, ky treg është një tregu punës në Shqipëri. Punon në shtet, a punon privat, njerëzit duhet paguar, sa paguhet për atë punë, kjo nuk ka lidhje. Në bazë të meritokracisë. Në bazë të pozicionit, në bazë të punës që ti bën. Vjetërsisë dhe gjitha këto elemente që ne i përmendim. Vjetërsia është pas këtyre. Po edhe rrezikut. Po edhe rrezikut për pozicionin e caktuar. Por do të thotë që ti duhet i paguash në bazë të një tregu. Dhe ky treg është nga Saranda në Shkodër. Nuk do të thotë që ky tregu është, po e marr si shembull, vetëm në administratë, vetëm në një kompani private, vetëm në një qytet. Ne duhet se kshu fillon krijohen standardet. Sigurisht ka diferenca të vogla nga qyteti në qytet, por duhet që ne të kemi drejt një standardizimi. Kjo do të çojë që pagat në Shqipëri, pak nga pak, vit mbas viti, të shkojnë në një standard që t'jemi, nuk po them sa vendet perëndimore, po sa vendet e rajonit, që ne kemi, po themi, prodhim të brendshëm bruto për banor të krahasueshëm, ose me diferenca deri në 20-25%. Në qoftë se kjo është shumë më e madhe se ne nuk mund të krahasojmë ata. Në mendimin tim, rritja e pagave nuk duhet bërë kështu siç është bërë, pra nuk duhet bërë 40% një vit dhe vitet e tjera nga 2% ose 0 ose 5%, po duhet bërë me normat e tregut, pra norma se sa rritet ky treg nga viti në vit, dhe duhet jetë e vazhdueshme çdo vit. Pra duhet jetë një proces normal rritja e pagës, qoftë në administrat, qoftë në privat. Pra një person fillon punë me një pag X dhe çdo vit i rritet në bazë të rritjes tregut, në bazë të meritës që ai ka brenda organizatës, se ai është një indeksim tjetër, dhe ka dhe disa diskutime për inflacionin, pra në qofë sa i do jetë, pa i mund tjetë brënda rritjes tregut, pra në qofë se tregu rritet 10%, mund të ketë dhe inflacionin brënda, dhe të gjitha këto bashk bëjnë rritjen e pagës që një person duhet përfitoj nga vitin vit, dhe kjo duhet jetë diçka normale që të ndodhi, në të kundër tregu të lëmbrapa. Zonja Zika, po ecim paralelisht, shifrat i pam rritja sa ishte në shtet paktën për periudhën e fundit të vitit të kaluar dhe sa ishte në privat, sigurisht në ndryshon në varësi të profesioneve kategorive të ndryshme. Po ecin në të njëjtën linjë, po e ndjek privati shtetin, si e keni parë ju? Nuk mendoj që po ecin në të njëjtën linjë, as nuk ka ecur në të njëjtën linjë, dhe edhe më përpara dhe vite më përpara, patjetër që ka një lloj kolapsi mes shtetit privatit, tregut punës në shtet, tregut punës në privat, ofertës, kërkesës, vazhdon të jetë në Shqipëri dhe mendoj që do jetë edhe për disa kohë derisa tregut të stabilizohet, të hapen vendet e reja të punës, të orientohen në mënyrën e dur, të rritë për cilët do të studiojnë degët e të tjera, sepse këto të gjitha janë të lidhura me njëra tjetrën dhe nuk mund ta marrim privatin, shtetin të ndam, sepse nëse këto nuk kanë një urë komunikimi midis njëri tjetrit, atëherë i bie që ne kemi dy shtete paralele, privat dhe publik, ku funksionojnë në të njëjtin vend. Pa dyshim, kjo lloj ndarje ka bërë këtë lloj hendeku. Pra në privat gjem ku pagat janë rritur më shpejt në disa kompani dhe më shumë se sa shteti, dhe në anën tjetër gjem një privat ku vazhdon të jetë paga minimale 30.000 lek të reja, apo 300.000 lek të vjetra. 40.000 lek, pra, ta korrigjuar, kemi arritur në këto... Po ka edhe 30 në disa pozicione. Atëherë flasim për atë pjesën që është... Pra kemi këtë lloj pabarazie, le të themi. Po ashtu se si ndahen paga dhe si është bërë kjo rritje, qoftë edhe në shtet. Mirë po që u rrit kaq, mbi bazën e çfarë është rrit. Dhe ku merren këto para që ky specialist paguhet dhe çfarë ky jep për këtë institucion, për këto qytetar, çfarë shërbimi jep? Pra si përkthehet rritja e kësaj page këtë ti specialisti me rezultatet që ai do japi në fund muajit, në fund vitit. Është ndryshe që në privat matet. Qoftë rritja në karrierë, qoftë rezultatet që sjell. Do të ketë një lloj sistemi matës edhe në administratë. Meritokraci, pra unë e mbaj këtë punëtor në një administratë, në një sektor, një drejtor, por në fund të vitit ky më ka prodhu të njëjtin mos zhvillim në departament, të njëjtin në rezultat, mos me thënë regres, atëherë pse duhet ta mbajmë këtë? Atëherë kjo duhet parë në bazë të analizave dhe studimeve që duhen bërë ndoshta edhe për këtë pjesë. Ajo që i referohen edhe shifrat e Instatit, pam një rritje kishte, po themi, në disa sektorë që nuk është se mirë paguhen në vend, apo dhe profesionet elementare. Pse ka ardhur kjo, po themi, ka mungesë të fuqisë punëtore, pse, kush janë faktorët që e kanë çuar, po themi, në këtë përshpejtim të këtyre profesioneve? Në radhë parë, nëse flasim për shifrat e Instatit, ato i referohen gjithmonë shifrave të cilat janë publike ose ato që janë në librat e shtetit. Po ne dimë që këto shifra zyrtare nuk janë të njëjta me realitetin. Ne vazhdojmë të kemi të punësuar në të zezë ose gri. Në të zezë do të thotë që ai nuk regjistrohet kërkun dhe merr të gjithë
parati merkesh, dhe grid do të thotë që i paguhet paga minimale që është 40.000 lek, dhe pjesa tjetër jepet në dorë. Këto që jepet në dorë dhe këto që jepet në por për pjesën e zezë në cash, këto nuk llogaritën kërkund. Pra, po që folëm për shifrat e instatit, kemi një pamje jo reale. Kjo është një ekonomi e vlerësuar. Pra, jo, kjo është një nga problematikat që ndeshet për ata që janë të punësuar nga ana e sektorit privat. Po, shteti nuk e ka këtë problem. Por privati ka këtë problem. Po, privati ka këtë problem dhe sidomos nuk e kanë kompanitë të mëdha ose industrit të cilat janë të strukturuara, siç është Telco ose sektori financiar, por sektorët e tjerë kanë këtë problem. Ndërtimi dhe turizmi janë kampion të mos deklarimit të ardhurave. Pra këto dihen, nuk është një gjë, këto njerëzit që punojnë dhe dihen që marrin një pjesë dhe marrin në cash. Pavarësisht se gjithmonë më e vështirë bëhet, sepse ti duhet paguash cash, sigurisht duhet cash dhe të ardhurën në cash etj, po kjo është një gjë që ndodh. Që do të thotë se raportet e instatit ne fillojnë dhe na bëhen të pabesueshëm. Ky është një nga problematikat. Ne e dim se ku i marrin dhe nuk është faji tyre. Se thotë ku dihen. Është vetëm i burim që ne mund të referohemi në mënyrë zyrtare, kështu që s'mund t'i vëmë edhe por në këtë po marrim si shembull pyetja që është përgjegjësia e tyre në metodologjinë që përdorin për timbledhjes. Pra nuk duhet hequr papërgjegjshmëria e tyre dhe kontrollit, monitorimit, mënyrës se si mbledhin këto të dhëna dhe përkthimit e këtyre shifrave. Është shumë e thjeshtë t'japësh disa numra. Është spiketuar normalisht një formalitet të tregut të nga vjen kjo shifër. Pra ne duhet ndim nga vjen burimi, si ka ardhur deri këtu. Sigurisht që ka dhe kampione dhe matën se nuk mund të marrim shifra nga burimet e informacionit gjithmonë shtrëmbërohen. Ne flasim me këto të dhëna që kemi, kështu që do doja që të diskutonim mbi këto, po sigurisht që të na sillni edhe në panoramën e tretë. Ekonomia e zezë në të gjithë botën vlerësohet. Pra ka disa metodologji të largëta, por nuk mund të themi që matet, nuk e mat dot njerëj. Edhe evazioni nuk e masim, ne e përllogarisim, por kemi disa metodë. Një perceptimin. Tani, një institucion shtetëror si instati nuk mund të bëj fantazi dhe të thotë sa janë pagat që japin këta cash në dorë. Këtë nuk e gjejnë dot. Sigurisht ka një institucion tjetër i cili përpiqet çdo ditë. Presupozoj përpiqen, unë nuk e di përpiqen apo jo, që janë tatimet plus inspektoriati punës për të penguar këtë lloj evazioni. Po instati merr ato që shikon në librat e shtetit, nuk mundet të fantazojë dhe të thotë që shikon se këta marrin kesh, se nuk e gjejmë dot këtë. Prandaj po them që këtu ka një problematik dhe kur i shohin edhe paga mesatare në Shqipëri. Ne referohemi pagës që është sigurisht në këto libra të regjistruar, por ne nuk e dim sa njerëzit marrin dhe këtu ka një ekonomi gri. Ky është fakt dhe është më e madhe se në vendet e rajonit. Edhe ky është fakt. Pra nëse ti shkon në vendet, është shumë e vështirë që të marrësh pagesa. Kjo që ndodhon më pas drejt për drejt tek të punësuarit që përkthehet edhe te kontributet e tyre, është një problematikë që duhet zgjidhur. Po patjetër, shiko, arsye. Dhe biznesi duhet reagojë, duhet ketë një lloj qasje më pozitive duke marrë në konsideratë kostot normalisht. Për mendimin tim, pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse barra fiskale dhe sigurimet shoqërore shëndetësore është shumë e lartë në Shqipëri. Është shumë e lartë për ata që paguajnë. Për ata që s'paguajnë sigurisht është shumë mirë. Pra nëse ti sot, po marr si shembull, ke një pagë 1 milion lek neto. Kosto e jote personelit është shumë e lartë se kaq. Është edhe 440.000 lek të vjetra më shumë. Pra ti totali kostos tënde për një punëdhënës të rregullt është 1 milion 440.000 lek të vjetra, që ti të marrësh 1 milion lek të vjetra në dorë. Duke bërë këtë mekanizmin që unë sapo ju thash, duke deklaruar pagën 400.000 lek të vjetra, ai shmang këto të gjitha. Pra fiton shumë nga kjo punë, sepse barra është shumë e madhe në një vend që nuk ka mundësi ta kontrollojë. E kam vite që them duhet shkojmë drejt taksës shesht, pavarësisht se qeveria socialiste. Ky ka qenë diskutimi më i madh progresive, edhe kjo nuk ka asnjë lloj kuptimi që barra duhet bimbi. Progresive apo e shesht, ky ka qenë diskutimi. Po, për pagat, se ajo ka diskutim. Duhet ta bëjnë të shesht. Ta bëjnë 10%, 11%, 9%, po jo në këtë nivel, sepse kjo ka arritur që ka pasur edhe një zgjerim të fashave duke u lejuar edhe me këto rishikime të fundit mbase në vijim mund të ketë një rishikim tjetër. Kjo ardhurat nuk janë të larta. Kjo penalizon të ardhurat pastaj. Duhet që kjo punë të rregullohet sepse në këtë mënyrë ti i nxit këta nuk po flas punëdhënësin e ndarta. E nxit në këtë punë. I thua që shiko ti shmanges, ata kanë mundësi ta shmangin. Dhe duke bërë këtë unë mendoj që ka ardhur kohë që kjo punë të rregullohet. Sepse kemi barrën fiskale më të lartë se Kosova. E kanë 10%, e kanë shumë të thjeshtë. Unë s'po them ta bëjnë 10, më ato ta mendojnë. Sepse kjo është në ideologjinë e socialistëve, që me që ti merë shumë, dhe të pagush më shumë, po sa është kjo shumë? Ta që ky që i merë 1 milion lek vjetra, që e shumë kjo? Se unë s'm duket që është shumë. Pra duke menduar në këtë koncept, ata e kanë
Unë mendoj që kanë bërë një gabim fillim dhe s'din si ta korrigjojnë, se derisa skemën e kanë korrigjuar kaq herë. Kanë korrigjuar disa herë, por kanë korrigjuar se kanë bërë mirë. Këtë fashë dhe mbasa në vijim mund të ketë edhe ndoshta ndonjë rishikim tjetër për t'ju. Kjo shkakton që biznesi të jetë i nxitur për t'ju shpangur këtyre detyrimeve, sepse ata fitojnë nga kjo punë, fitojnë shumë. Pra në qoftë se dy biznese, njëri është i rregullt dhe njëri është i parregullt, ky i parregullt i e mund natë ditë këtë, se paguon shumë më pak se ky. Shumë më pak. Jo pak, duke shumë më pak. Ky është diskutimi. Nëse flasim për profesionet më të paguara, që ndrojnë në krye teknologjia informacioni, që ndrojnë ekspertët e programimeve, kuptohet dhe duke ardhur më pas janë këto sektorët më tërheqës, kanë sigurisht edhe nevojën për kualifikim. Gjithmonë zanatet janë më të paguara. Kështu që edhe tashmë në Shqipëri, zanatet janë më të kërkuara dhe më të paguara. Duke filluar nga të IT-s, mjekësia, që pse jo pritet të ketë një zhvillim edhe në rritjen e pagave, këto janë ndër profesionet që kanë mbetur më të paguar. Pastaj është hoteleri turizmi, cilët pritet të ketë një zhvillim dhe rritje pagash, ku janë vërre edhe vitin e kaluar, por mendoj që edhe këtë vit do të ketë, nuk e di se sa do zbatohet dhe sa do jetë realisht aq sa thuhet, sepse kjo varet nga mënyra se sa marrin në dorë punojësit cilët punojnë për hoteleri turizmi në sezon. Zoti Pasha, nëse flasim për turizmin, është evidentuar edhe tek strategjia fatmesme, po themi, si do tjetë një nga shtyllat kryesore ku do të mbështetet, po themi, edhe punësimi. Sigurisht një pjesë e mirë të punësuarve në hoteleri turizëm janë sezonal. Evidentohet si një nga shtyllat kryesore, po themi, do të mbështes këtë qasje të punësimit? Atëherë, për të qenë, çfarë mendoj unë për punësimin në turizëm? Atëherë, turizmi është një, sigurisht një ardhur shumë e mirë për vendin, dhe këtë nuk e mohojmë dot. Por përsa i përket punësimit në turizëm nuk shquhet që i shton vlerë ekonomisë shqiptare. Dhe quhet, si thua, zhvillimi si Hawaii. Në Hawaii të Shteteve Bashkuara ata kanë gjithë jetën që ofrojnë turizëm, po ekonomia aty është prapë varfër. Sepse punët që ti zhvillon me anë të turizmit janë punë të pakualifikuara, janë te maset pakualifikuara. Po themi kamarier, po themi banakier, po themi njerëz. Pa ma duhen, janë të nevojshëm, do mos do shmëri. Janë, po unë po them, sa është kjo strategji, se ti përmëndet fjallin strategji, sa është kjo një strategji që ne do zhvillohemi në përmjetës, e shumë e vështirë të zhvillohet. Ja, Turqia ka kaq vjetë që është, po themi, kampioni turizmi në shifra. Është zhvilluar gjë tregu i punës, këta janë të detyruar pastaj që të blejnë të gjithë këtë klientel nga booking dhe të paguajnë shumë para booking vetëm për ato të ardhurat që marrin, se pa të zbëjnë dot, po të paguajnë për sistemet e teknologjisë, pra paguajnë shumë për shërbimet që marrin. Unë mendoj që turizmi është shumë i mirë, por për sa i përket punësimit, duhet parë strategji të tjera se si ne të rrisim, po themi kapacitetin dhe si të orientojmë të rinë tanë drejt një turizmi, drejt një ekonomie më vlerështuar. Në qoftë se ne do të orientonim të rinë kamarierë dhe banakerë, nuk besoj që kjo në 10 vjet do na çonte vendin përpara. Më mirë t'i orientojmë në gjuhë programimi, më mirë t'i orientojmë në ato produkte që mund të shtojnë më shumë vlerë, po qoftë në disa zanate, po themi në ndërtime, dhe se sa t'i orientojmë në këto pozicione që unë thash se nuk i shtojnë vlerë. Sigurisht, në gjithë botën, puna e kamarierit është respektuar, por është një punë sezonale, nuk është një punë, se më thonë njëherë, kjo duhet të jetë, po themi, një profesion i jetës tënde. Jo, gabim i madh shumë. Gabim që njëri ta shofi jetën e ti të orientuar si kamarier, dhe tjetë dhe më përmëndin mund disa vëndet të ishë Jugoslavis, që dikush është kamarier 20 vjeqë, po pse, atë aspirojmë ne. Po mirë, dhe një njëri nuk mund të kaluar në profesion pa kaluar kamarier. Unë e kundrështoj këtë, sepse turizmi, hoteleri turizmi, dhe pjesa e turizmit në Shqipëri tashmë ka marrë rrugën e zhvillimit. Dhe kjo nuk do të thotë që ne mos e orientojmë të rritë drejt këtij. Sepse do duhet të bëjë gjithë zhvillimi ekonomik shqiptar po bazohet mbi turizmin. Çfarë burime shkimi ne në këtë më industri? Po më dëgjova. Jo, unë të dëgjova deri në fund. Por kam një ndërhyrje këtu. Ne nuk e kemi më industrinë që zhvillim ekonominë. Bujësinë ne kemi shumë larg. Ne mbi bazën e turizmit po mbahemi. Kështu që nuk ka asgjë të keq nëse një njeri 18, 20 të bëj punën e kamarierit. Mund të bëj drejtorin. Edhe nuk mund bëmi të gjitha IT dhe zhvillim në kompjuterin. Kim mirësi, kim mirësi, jo vetëm më dëgjo, po dhe më kupto. Tani unë po të them. Unë të kuptova dhe të dëgjo. Unë po të them që, unë po të them. Mos e vi fare në dyshim. Po jo, më unë po të them. Është e përkohshme.
Pra do gjithë një punë për kohë. Është ndërtojmë se një student duhet punoj. Sepse ne i kemi gjithë motin e mirë. Zoti Pashaj, jam shumë dakord me ju. Një student duhet punoj, dikush duhet punoj përkohësisht, po jo të shikohet kjo si strategji afatgjatë që këta njerëz duhet punojnë, këtë po them, pas sigurisht që një student do punoj edhe një vit, edhe dy vjet. Më fal zoti Pashaj, po katër të pakualifikuar që nuk preferojnë të vazhdojnë universitetin. Edhe më thotë bëjnë karrierë gjithë jetën. Unë sot ndesh vajza që janë shefe sallash në hotele në Tiranë, shumë të suksesshme dhe kanë zgjedhur ta bëjnë me shumë pasion atë punë, jo sepse nuk duan të arrijnë më lart, po sepse ndjehen komode dhe kanë zgjedhur. Po të vazhdojnë, nuk po them për ta, po them se që ne duhet i nxjerrim gjithë të rit jurista, ekonomista, IT, mjeksi. Unë po them këtë, po natyrisht jo. Edhe sigur duam ne kjo nuk do ndodhi. Patjetër, nuk po themi këtë. Po themi si strategji, ne nuk mund të shikojmë që nëpërmjet turizmit dhe duke zhvilluar disa punë të pakualifikuar në 10 vjet, ne do të zhvillohemi si vend. Ne nuk mund të zhvillohemi në qoftë se ne e kemi si prioritet këtë punë. Por patjetër që do ketë njerëz që do punojnë në mënyrë të vazhdueshme siç bëhet sot në Amerikë, duke marrë në konsiderat depeshën që po kthehet në një motor të rëndësishëm. Është motor. Edhe ndërtimi, edhe turizmi janë motor, pavarësisht se situata e punësimit në të dy sektorët është kaotike, sepse duke qenë se motorët janë në vështirësi ose janë gjithmonë në lëvizje, ato krijojnë, por ne nuk mund të themi që strategjia jonë është që këta të rinj të orientojmë drejt punësimit në turizëm. Do të shërbejë padyshim dhe turizmi, dhe kjo ndoshta lindë dhe nevoja për më shumë, po themi edhe akademi, për më shumë. Sidomos turizmi ka nevojë, për rritjen e standardit dhe cilësisë. Ne kemi një turizëm dhe një shërbim shumë down, shumë të ulët. Si në asnjë vend tjetër, që ky është fakt. Pra ne kemi shërbim në hotele shumë të jo cilësor. Ne kemi dhe në lokale jo cilësor. Kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet ta përmirësojmë edhe këtë pjesë shërbimi. Jam ato që nuk zhvillohet vendi vetëm bazuar tek turizmi, por edhe tek IT-ja dhe fushat e tjera. Elementet patjetër që duhen dhe fushat të tjera. Por jo që ne të bazohemi vetëm në IT. Kjo i bie që ne duhet të kalojmë patjetër në një univers ndryshe. Pra për të parë të ardhmen vetëm teknologji dhe të lëmë pjesën e tjetër të shoqërisë, të cilët nuk duan të ecin me hapin e shpejtë të teknologjisë. Mos harro që ne jetojmë në Shqipëri dhe një pjesë e popullatës tonë nuk mund të ndjeki të gjitha hapat aq të shpejtë sa që siç po ecën teknologjia, siç po futet inteligjenca artificiale, ka një pjesë të shoqërisë të cilët nuk mund të arrijnë kurrë, as mbas 10 vitesh, këtë ecuri të shpejtë që IT-ja po bën. Pra, këto individ ne duhet i integrojmë diku, në turizëm, në bujqësi, nuk do t'i lejmë të pazhvilluar fare. Po ngatron integrimin me strategjinë. Unë e kuptoj, po kjo pjesë e strategjisë është, po kjo është pjesë e strategjisë. Ata që do futen në punë do punojnë. Ne po themi çfarë strategjie duhet të ndjekim për të pasur një punësim të shëndetshëm. Turizëm struktural, 6 mujor, jo 3 muj, 9 muj. Sektorët të tjerë potencial që mbështesin punësimin e qëndrueshëm? Aktualisht në Shqipëri, unë shikoj të ri të punësuar në shërbime, kryesisht. Pa u futur, po flasë në privatin, kryesisht pjesa më e madhe janë në shërbime. Unë jam me master, jam me 3 gjutë huja dhe kam kalu në të gjitha etapat edhe në shërbime po punoj. Po kjo nuk do thotë që unë jam më pak e kualifikuar, jo, unë kur shkoj në shërbim, në punën që jam, ofroj cilësinë më të lartë që klienti që vjen nga jashtë, di ta bëj diferencën. Dhe kjo është, kjo nuk është turp, që ti të investojsh në një industri të caktuar. Pa dyshim që kjo nuk do thotë që unë do mbetem në një industri dhe në një vend pune. Kjo është një hap për të më çuar mua diku tjetër. Pra ne drejt kësaj duhet të orientojmë edhe tregun. Nuk mund t'ju themi që në IT dhe zhvillim kompjuterik, informacion, aty janë mbushur plot. Pra po t'i ngjojmë sot të rit, po zgjedhin IT zhvillim kompjuterik, pa pasur ide. Pastaj shkon me tendencat e fundit të punësimit, ashtu siç ekonomia ka ndryshuar, po themi qasje, nga 2020 pas pandemisë deri më tani duket se ka një lloj ridimensionimi, një lloj kanë përshtypjen ka ndryshuar dhe tregu i punës, edhe niveli i pagave dhe më konkurruese dhe kërkesat. Shiko, mbas karantinimin sidomos dhe hapja që ne patëm në maj 2020, çdo gjë ka ndryshuar. Ndryshoi çdo gjë. Tregu punës ishte ndoshta nga më kryesorët që i dha një hov tjetër dhe filloi që punësimi ishte i dyanshëm, sepse deri atëherë punësimi kontrollohej plotësisht nga punëdhënësi. I gjithë tregu ishte të kem një punë, më pas kjo filloi ndryshoi. Gjithatë unë mund të them që ka disa sektor që janë, po themi, të rëndësishëm në punësim. Natyrisht turizmi, ndërtimi mbajnë volume, po ka edhe dhe ne gjithë tendenca që të kemi një punësim gjithmonë më të shëndetshëm, gjithmonë më dinjitos, gjithmonë me paga më të larta. Në pas të kësaj, plus ne kemi nevojë për cilësi. Pra ne
Pasi bëm një analizë në 2023, ne pam që dy sektorët i përmendëm, teknologjia e informacionit është e rëndësishme, to janë gjuhë që mësohen dhe ka nevojë për to dhe do ketë nevojë edhe në dekadat në vazhdim, mund të themë është koha e teknologjisë informacionit. Dhe pse jo? Pse jo kur ato japin ne kemi shumë trinj që marrin paga shumë të larta, kontribuojnë shumë në produkte të caktuara për të zhvilluar. Kemi nevojë të llahtarshme për drejtues. Kemi mungesë kaste menaxheriale. Pra kjo është një nga problemet, pse kemi dhe probleme njërë. Pra edhe fakti që ne nuk kemi drejtues të mendosh që pagat në nivel drejtues janë shumë më të larta se sa kategoritë e tjera. Po patjetër, janë më të larta, po mund të kualifikime, arsimimi, çfarë ndodh? Shikoj, jo, nuk drejtues nuk bësh në shkollë. Pra drejtues bësh në vendin e punës. Pra duhet kemi gjithmonë kompani më të mëdha, kompani sa më serioze, aty fillojnë dhe po themi zhvillohen drejtuesit. Fillojnë sigurisht asnjë në asnjë lloj rasti nuk fillon drejtues dhe kjo nuk ka ndodhur që del nga banka të shkollës. Jo, nuk ndodh se nuk të bën njerëj. Domethënë edhe baba i jot po të jetë pronari i firmës, nuk të merr nga shkolla dhe të bëj drejtues, nuk të bën. Të rish me dikë, pastaj ja marrësh dorë. Por pse kemi ne mungesë drejtuesi, se kemi mungesë kompanish serioze. Kompanitë serioze, kompanitë huaj, kompanitë mëdha, ato fillojnë dhe krijojnë drejtuesit e duhur. Dhe aty fillon bëhesh drejtues, profesionist bëhesh në vendin e punës, jo në shkollë. Shkolla është shumë e mirë, të hap shumë mundësi, është një bulevard i madh, po ti pastaj do fillosh të kapilarizohesh në sektorin tënd. Mungesa e drejtuesve, sepse kemi mungesë të jashtëzakonshme të cilësisë që vjen për shkak të drejtimit. Atë që ne quajmë menaxher, po menaxheri është i mesëm, është i linjës parë, janë dhe menaxher strategjik. Kemi mungesë të madhe. Kemi mungesë aftësish. Kemi mungesë për menaxher që prodhojnë rezultate dhe këtë ne e themi nga të gjithë. Ne kemi menaxher të aftë në jashtë tregut, por që nuk pranohen nga kompanitë, sepse i kanë zënë vendet njerëzit jo të duhur dhe pikërisht ato të jo të duhurit i mbyllin derën të duhurit që shkon dhe përfundon. Po, mund të ketë raste të tjera. Jo, ka shumë. Dhe po flas, unë kur flas, flas me shumë fakte. Kur flas, flas me hulumtimin tim të drejt për drejt në treg, nuk flas me teorira. Me studimin tim ndër vite që kam parë tregun e brendshëm dhe të jashtëm, si punë kërkuese dhe si punë dhënëse, në të dy anët, dhe që jam mbyllur dyret dhe që më janë hapur, por absolutisht, vendi ynë ka një hendek shumë të madh, që se ka asnjë vend. Dhe ky është kolapsi më i keq që i ka ndodhur njerëzve pra me aftësi menaxheriale, me aftësi shumë funksionale, teknike, inteligjente, që janë lënë jashtë tregut. E di arsyen pse? Sepse si në administratën publike, si në privat, i kanë kapur pozicionet jo të duhurit për pozicionet që duhet ishin për dikë tjetër. Dhe që do ta çonte, jo vetëm kompaninë, jo vetëm sektorin publik në një nivel ndryshe dhe vendin në zhvillime më të ndryshme. Kjo është e keqja e këtij vendi. Është vend në vendin që nuk duhet të jetë një person i gabuar. Nuk po flas këtu për të gjithë, por shumica që ndodhe kolapsit në shtet është që pikërisht janë njerëzit jo të duhurit që na drejtojnë. E njëjta gjë ndodh edhe në menaxherët e kompanive të cilët rekrutojnë në mënyrë të padrejtë. Tash në kompani private i bie që ata nuk i duan të mirën vetes. Që dyshoj se dyshoj dhe unë. Patjetër që po, sepse mjafton që ti të shkosh si një punojse e thjesht, dhe si të trajtojnë kolegët. Nuk mund. Jo, të trajtojnë kolegët, si trajton e prori, janë të gjëra ndryshme. Po, kolegët janë pjesë e zgjedhur nga e prori. Në administratën publike, natyrisht që nepotizmi, po themi punësimi... Si të privati, si të... Ka jo, po flasë, këtu ka dallim midis administratës publike dhe sektorit privat. Pra, në administratën publike, natyrisht që i njohjet, lidhjet partijake e tjetër, gjithmonë kanë funksionuar, funksionojnë dhe sigurisht e kanë shkatruar këto administratë me këto metoda që në një pjesë të madhe kanë qenë dhe janë prezente. Për sa i përket sektorit privat, me kalimin e kohës kanë pas një, po themi, mendësia e të besuarit. Pra, gjithmonë të jetë dikush i besuar. Që nuk është gabim, po ky i besuari duhet të jetë i aftë. Pra, jo i besuari i paaftë. Pastaj, mund të themi që a është kjo, po themi, fenomen që të gjithë kompanit private, ose privati, vendos të paafti në vënd të taftit, gjykoj që nuk është një interes të vetë. Jo, është një, e di pse është një interes të vetë, sepse në mënyrën e rekrutimit, unë e kam parë. Në sensin e biznesit, po flasë edhe në biznes, njerëzit në Shqipëri logjikojnë emocionalisht. Atë punojësin që e kanë 12 vjetë janë lidhë misishmet dhe nuk zbatojnë kodin etik që puna është punë dhe aty ku gabove, qoftë 12 vjetë në atë pozicion,
do e përmisojsh. Qa do të thot, që ku shkon një ri në vëndin ati që ka një 12 vjet para, do të korrigjoj gabime që a i ka lënë aty, dhe do t'i vuaj ky pasoje sepse nuk kuptohet që shkon një ri. Më dëgjo pak, po flas tu për kompani private shumë serioze, që nuk i identifikojnë gabimin i punojse që e kanë bajt brënda. Që do të thot, kjo është një tmerë, që do të thot një jeti punojse është edhe në administratën publike, që nuk e kupton as kush rezikun që a i sil, jo vetëm departamentit, institucionit, po edhe shoqërisë. Nëse mund të ketë raste të tilla që thoni ju, me që ju thoni që ke studiuar këtë punë, nuk e di, por a mund të ketë, a mund të jetë kjo fenomen? Unë besoj që ata do dilin nga tregu. E fash, sepse ne në si shoqëri i shohim njerëzit me emocion dhe jo objektiv. Nuk e pranojmë faktin që kjo është kumi, e bëri punën dhe i lum. Jo, ne e shohim që pse kjo të jetë më afër se sa unë. Nuk e pranojmë këtë punë. Jo, nuk është personale. Unë kam kaq kohë që e studioj këtë, nuk është personale. E kam testuar. Mund të ketë, po mund. Nuk kam absolutisht asgjë personale në këtë. Do bëjmë dakord, do flasim, parim apo do flasim në raste specifike. A për të zbukuruar dhe për fol idealitete mund të flasim. Do ta vijojmë. Patjetër që flas, teoria jam aq. Do ta vijojmë diskutimin në pjesën e dytë, por edhe sektorët që kanë më shumë uri për punonjës pas pak në Sheshi Dollar. Njeri me rikthyer në pjesën e dytë, do flasim tani për sektorët që kanë uri për punonjës, zoti Pashaj. Kush po vuan më shumë? Sot të gjithë sektorët kanë nevojë për punonjës. Nuk është natyrisht, po të shikojmë papunësinë tremujorin e fundit të 2023-shit, ka një rritje të vogël. Ka një rritje të lehtë. Po. Unë kam shpjeguar me rënien e turizmit në tremujorin e fundit. Pra, në fund të shtatorit, po, në fund të shtatorit ka një rënie turizmi, natyrisht tetor, nëntor, dhjetor ka ndjeshëm më pak se sa tremujori. Gjithashtu në raport me vitet kaluara dukshëm ka parë një përmirësim. Për këtë rritje të lehtë unë lidh me turizmin. Tani kërkesë për punonjës kanë të gjithë sektorët, por kërkesë akoma më të madhe ka për specialistë. Pra për specialistë që dinë bëjnë punën. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që në vitet e mëparshme, sidomos mbas 2020-s, biznesi mori ose privati punsoi çdo që ishte për punë. Pra çdo kërkon një punë, le ta marrim. Po kjo e pa që nuk i dha rezultate. E parë në disa raste pagat në parim janë rritur gati 40%, mos dhe më shumë, dhe o është marrë një njëta cilësi shërbimi, o është marrë një cilësi më e dobët. Pra u pa që në qovë se ne punsojmë jo personin e duhur, kjo na kthehet dhe kosto. Sot ka një uri shumë madhe për profesionist, specialist. Pra më mirë një që dita bëj punën, se sa 5 që nuk din bëjnë gjë. Që do të thotë, në ndërtim, në hoteleri turizm, në çdo ndërmarje shërbimi, në çdo vend kërkojnë një specialist. Dhe është parë që një punonjës i aftë mundet që të zëvendësoj, po themi deri 5 të paaftë. Zoti Pashaj, po pyetja ime është si mund të bësh specialist duke nitë në bankat e shkollës, më fal. Patjetër që ai do ta filloj diku për të bërë specialist. Dhe rekrutuesit e kompanive prandaj janë që të zgjidhin atë që ka dëshirën me punu dhe mu urrit. Po të ka eksperiencën e punës. Jo. Ti do t'i marrësh me dëshirën. Me dëshirën me u bë profesionist. Sepse nuk ka si ta gjesh eksperiencën në banka. Do marrësh atë persona për të thithur edhe për të rrequr një punëtor të kualifikuar dhe biznese do duhet që të kenë edhe standardin e pagave, pra nuk mund të konkurrojnë dhe të duan të tërheqin punonjës. Në këtë fash ti do t'i marrësh dhe do t'i zhvillosh njerëzit. Nuk ka mënyrë tjetër. Pra do t'i marrësh qoftë nga bankat e shkollës, qoftë me pak përvojë, qoftë me atë përvojën që unë thash të përkohshme si ka marrë Ir Banaker, po dikush që ka interes, dikush që do të mësoj, që ka dëshirën. Ti do ta marrësh dhe do ta zhvillosh. Do ta zhvillosh dhe do ta përgatisësh. Pra, ideja që dikush do t'i përgatisë punonjësit për ty, ti do t'i marrësh gati, kjo nuk ekziston. Ti do t'i përgatisë, madje mbasi ti përgatisësh do t'i mbash. Dhe do paguash më shumë, është hapi dytë që ta mbajmë punonjësin, jo vetëm ta përgatisim. Dhe kur them ta mbajmë e ta zhvillojmë, se nuk është një gjë që ndodh një herë, se këtu kene është edhe kjo fenomen, ky është trajnuar në këtë. Ora, në asgjë në këtë botë nuk bëhet një herë. A shikojnë në bizneset si kosto të element? Shikoj, ajo kosto është për të qenë. Pra, se edhe këtë e dëgjoj, ajo kosto është. Po natyrisht duhet ta shikojnë si kosto të vlefshme, se për të qenë kosto është ajo, se çdo gjë që bëjmë është kosto. Por duhet punuar me njerëzit në mënyrë që ne t'i zhvillojmë dhe për te kësaj dhe kur punsojmë, se edhe ky është një problem tjetër. Punsojmë dikë, ai nuk punsohet rishtas të kompaninë tënde, ai ka 10 vjet punë diku tjetër. 10 vjet punë dhe punë të mirë, se mund të ketë 10 vjet edhe s'di të bëj asgjë. Por 10 vjet, qoftë ai ka përvojë, këtu vjen me 10 plus 1, pra nuk do të thotë që fillon historia kur punsohet këtu. Historia fillon që kur ai ka filluar të përgatitet. Tregu kërkon gjithmonë më shumë specialistë. Dhe natyrisht specialistët, profesionistët duhet punuar për t'i ndërtuar dhe për t'i mbajtur. Gjatë gjithë kohës, nuk është një gjë që u bë ky dhe ky përfundoi, sepse njohuritë ndryshojnë, mundësia ndryshon,
pa tjetër, çdo gjë ndryshon dhe punoj si ndryshon. Dhe ti duhet të ecësh me hapin që ti mbash me ndryshimin e kohës. Në këtë aspekt, unë mendoj që ne kemi mungesë të madhe specialistësh, ne kemi mungesë të madhe dhe drejtuesis që e thash në fillim, pra kërkesa është për të gjithë këtë fashë. Nuk është vetëm çështje me industrish, që ne themi cila industri kërkon më shumë. Jo, të gjithë, dhe në televizionin tuaj, dhe në një, po themi... Ne s'kemi vakanca. Dhe në një hotel, ku do, ju s'keni vakanca, po dhe ju keni nevoj. Keni nevoj për specialistit a bëjmë punën më mirë. Sepse ne duam që të ecim dhe të jemi konkurus në treg, në qovë se në konkurus me tregjet afër nesh, në qovë se ne nuk fillojmë dhe zhvillojmë dhe një vënd zhvillohet nga burimet njërzore, nuk zhvillohet një vënd nga sa DLK, edhe sa dit me shi. Njerëzit janë ata që e bëjmë vëndin, Zvicrën e kam bëjmë zvicarianët e them gjithmonë, Francën e kam bëjmë francezët, dhe ne duhet bëjmë vëndin tonë, dhe duhet a bëjmë duke punuar, zhvilluar gjatë gjithë kohës. Sigurisht këtu dhe shteti ka një rol të rëndësishëm në këtë. Ata përpiqen, por përpjekjet e tyre përgjithsisht nuk kanë dhënë rezultate në këto vite. Pra duhet një lloj strategji ndryshe. Duhet se unë duhet të përmend që përveç faktit që përmendi zoti Pashajt që jam dakord me një pjesë, por qëndron edhe ideja që okay, një kompani mund të rekrutojë, mund mbaj shumë staf, por është çështja që duhet vizioni i kompanive të ndryshojë dhe bizneseve të kanë ardhur. Ka koha që të ndryshoj vizionin. Pa, përveç pagës, një herë vizionin, pra është më mirë të mbajmë ato pak punëtorë që kemi, t'i rrisim pagat atyre dhe t'i zhvillojmë ato ndër vite, sesa të marrim dhe t'i heqim nga puna ato që kemi, duke gjetur më lirë, duke gjetur punëtorë që mund të bien dakord me paga. Patjetër që kompanitë është edhe faji bizneseve dhe i kompanive në Shqipëri dhe i tregu të punës që largohen punojësit dhe largohen shumë të ri. Pse? Sepse një punojës ku shkon dhe është i pa eksperiencë, përballet, përveç fakti që përballet me kolegët, po përballet edhe me presionin që do rri unë apo do rri në këtë punë. Sa e kam kohën për të ndetur këtu? Sepse nga një moment i gabimit të tij, ai mund të hiqet nga puna. Pra nuk është durimi as tek menaxherët, as tek e prorët, as të mbështetja e kolegeve, nuk e kanë këtë terren. Po flasë përgjithsisht, pa dyshim që ka edhe bizneset tjera dhe kompani vënde pune, ku janë komode dhe mbështetse. Por kjo është realitet, është fakt. Pra, kur ti nuk ndihesh komode në atë punë, dhe ndihesh në presionin që unë sot po gabova do iki nga puna, dhe nuk ndihesh i mirë kuptuar nga menaxheri, sepse drejtuesit, menaxherët nuk e kanë aftësinë e negocimit, nuk e kanë aftësinë e raportimit, çfarë ndodh me këtë punojës tek e prorët edhe tek pronarët e kompanive. Nuk e japin informacionin ashtu siç duhet. O e japin në mbrojtjen e vetes së tyre, por asnjëherë në të drejtën e punëtorit. Zoti Pashaj, si mund bëhen më konkurues edhe bizneset? Bizneset mund bëhen më konkurues ka shumë dimensione, përveç pagave. Që ti je konkurues, po sigurisht duhet zhvillosh teknologji të reja. Duhet të zhvillosh teknologji të reja, të punosh me njerëzit, të kesh sisteme të reja, duhet çdo gjë të jetë e kohës. Në qoftë se me metodat vjetra, me mënyrat vjetra pune, teknologji, automatizimet vjetra që ka kaluar koha, nuk mund të jesh konkurrent. Po ata që merren në biznes i din këto. Këto e din shumë mirë. Për sa i përket aspektit njerëzor, nuk është punuar me njerëzit ndër vite, dhe ndoshta këto 3-4 vitet e fundit, 3 vitet e fundit mund të themi, që është kthyer në një emergjencë, sepse ju mungojnë njerëzit e duhur. Duke qenë se njerëzit mungojnë, është kthyer vëmendja ke njerëzve. Për këm vjen mirë, sepse unë besoj që nëse punohet me njerëzit, siç ka bërë dhe bota e qytetëruar, ka 3 vjet që ka filluar, do vazhdojë edhe në të ardhmen. Besoj që në një hard kohor prej 5 vjetësh do kemi një kast menaxherësh të mirë që do paguhen mirë, do kemi një kast specialistësh të mirë që do paguhen mirë, do kemi biznesmen të cilët do ta kalojnë stafetën sepse ato e kanë arritur këtë sukses me atë metodologji që kanë pas atëherë, me ato kushtet atëhershme. Tani kushtet kanë ndryshuar dhe ata do të vendosin njerëz tjerë që të drejtojnë bizneset e tyre, një pjesë e tyre tani me kalimin e kohës do dalin nga ky treg sepse kanë rreth 30 vjet që punojnë. Dhe besoj që Shqipëria do eci në një, po themi, në një rrugë më të mirë ekonomike se sa ka qenë në këtë 30 vjeçar. Ky është shikimi. Është i nevojshëm punësimi të rinjve në aspektin edhe ideve që sjellin. Ne folëm pak më herët që është problem dhe shihet si problematik mungesa e eksperiencës, por gjithsesi vizioni dhe ideja që ata sjellin për t'i bërë pjesë, po themi, të këtyre stafeve. Shiko, kur punsohet njëri, përgjithsisht nuk punsohet për idet që ka. Por kjo është parim. Okej. Okay. Nëse ai ka ide, sigurisht ai ka një rrugtim tjetër që fillon këtë rrugtimin e startupeve me një idenë e tij dhe ai mund ta zhvillojë më tej. Po përgjithsisht kur shkon në një kompani ti nuk punsohesh për idet që ke. Ti punsohesh për të mësuar. Pa ama idet i merren.
dhe punon me idejt e punëtorëve. Po. Është një marrëdhënie reciproke. Jo, jo. Edhe nuk i vlerësohet, nuk i thuhet që ne po. Shiko, përgjithsisht kur ti shkon në një kompani, ai ka të ngritura strukturat, Pra ofron pozicionin e punë. Po, I ka dhe si ka, mund t'i ketë ngritur apo si ka të përmirësuar. Po flasim për një punëtor të ri, flasim për një të ri që sa ka ardhur etj etj. O zoti Pashaj, unë jam me mendimin që edhe nga i riu mësojmë. Po patjetër, patjetër, mësojmë. Të dy palët mësojmë. Të dy palët janë win-win. Po arsyeja pse ti e ke marrë në punë një të ri, nuk e ke marrë të të mësoj, apo jo? Për ide. Edhe të mëson. Sepse e di pse të mëson. Po edhe mund të mëson. O do të nxjerrë në pa gabimet që janë bërë më përpara? Sepse është i sinqert, ai vjen aty pa ditë gjë. A i mi e shtre, di edhe t'imbuloj. Edhe gabimet, edhe di edhe t'bëj dhe marim. Po flasim, kërë punëson një tri, sa ka mbaruar shkollën, nuk është qëllimi ta marim që a i ta mësoj. Ta trenuar, po për të ushtruar. Pa, për të ndjekur një procedur të caktuar. Këta është një pozicion i ha. Po, po pra, kjo është një qasje gabuar që ne i trajtojmë këto të ri. Që i marim kshu si pa eksperiencë. Po ai pa eksperiencë është, nuk është se i themi ne e pa eksperiencë. Është fakt. Nuk është gjë e keqe ti, ti e pa eksperiencë do bëhesh me eksperiencë. Dhe do shkosh diku, përgjithsisht, ai që të merr nuk të merr që ti disa të shkosh ditën e tretë i japësh. Po ti nuk e merr pra, kjo është e gabuar pse nuk e merr. Ti mund t'i japësh mend. Sigurisht dhe mund të shikosh disa gjëra. Kjo nuk të pengon dhe aq më mirë kur je ambicioz etj etj. Po kjo nuk mund të themi që është arsye pse i të ka marrë në punë. Nuk të ka marrë për këtë në moment. Nëse ti kontribuon më mirë, aq më pra, tjetër. Po, të ka marrë për të bindur. Të ka marrë për të bindur disa procesesh punë. Për të bindur absolutisht. Po, po patjetër, edhe kjo është normale që ti bindesh. A nuk është kjo një skllavëri? Sepse je duke Po jam as kanë. Nuk mund ta luajmë, ne i bie që ti jemi skllavë. Tani po deshatin edhe luajmë apo? Jo, jo, jo po deshatin. Sepse është nuk është një skllavëri. Po skavëria është tjetër gjë. Sepse ti nuk i le të drejtën një individi të shprehet, edhe qof punëtorit tënd. Edhe kur ai ka të drejtë, ai mund të të thotë që kjo punë. Tani zonja Zika, për të folur se kam përshtypjen ti vjen nga me raste sporadike, jo, po. Jo, janë raste sporadike, këto janë raste që unë kam marrë drejtë. Po nuk besoj se nëse dikush vjen tek ty. Nuk flas absolutisht me raste sporadike dhe s'kam asgjë personale. Nëse dikush punsohet këtu. Analiza prandaj duhet. Ditën e tretë të punës. Që vjen nga shkolla, ditën e tretë, të thotë ty që ti bën gabim këto gjëra, ndërkohë që nuk e ka parë akoma se si funksionon. Ti mendon që ai ta ka dhënë këshillën e saktë? Vlen për të reflektuar, për ta parë pse ai mendon kështu. Pra duhet të vendosur nga herë vetja në pozicionin e tjetër. Po dakord, mos harrojmë se edhe ne kemi qenë vegjël. E dakord, e gjykove që ai e ka menduar në këtë formë dhe kjo sjellje e tij vazhdon gjatë gjithë kohës që kritikon sistemin tënd të punës. Tani si do veprosh ti? Ti tani këtë do të bësh? Është sporadik është. Po jo, po me që ishim këtu, pra un po flas. Parimisht ti e punson një të ri që ai të mësoj te këtu. Edhe ta dëgjosh. Unë nuk thashë mos ta dëgjosh. Patjetër. Ta dëgjosh. Është një marrëdhënie reciproke, sigurisht do shkëmbehen dhe ide. Por arsyeja e punësimit nuk është që ky të sjellë zhvillimin, se nëse varet edhe në vërsi të profesionit, të Po përgjithsisht ti duhet Po përgjithsisht ka një rregull që unë them me të qeshur, në 18 ditë do njëherë të njohësh zyrën shqiptarët se ku i ke. Pastaj ditën 19. Mendoj që ka ardhur koha që ne punëtorët i kemi bashkë punëtor, bashkë, le të themi, bashkë pronar, apo bashkë punëtor në ndërtimin e biznesit. Bashkë punëtori kanë të gjithë, bashkë punëtori. Sepse deri më sot, ashtu që uanë të gjithë, por nuk janë, nuk... Po, pa tjetër, pa tjetër, po bashkë punëtori ke, ti bashkë jo të gjithë i kenë të njëjtat nivele, me disa bashkë punon më ngusht, me disa... dhe me disa ngusht... Mungesa e fuqisë punëtore ka sjellë që punëdhënësit pronarët e shumë bizneseve duhet ndryshojnë qasjen e tyre ndaj punëtorëve që do të thotë i qasen si bashkëpunëtor dhe jo më për t'i dhënë urdhra. Sepse ka ikur ai brez të rish që zbatojnë urdhrat binden, por duan qasjen ndryshe të të mësuar. Mirë, pastaj do ndryshojmë të gjithë modelin e. Është metodologjia dhe e menaxherëve dhe pronarëve nga ajo që është e gabuar në mënyrën se si qasen të rive për të mësuar. Pra, jo gjithmonë mund të qasesh duke i thënë dëgjoj. Kritika nuk ka qenë ndonjëherë efektive në procesin arsimor dhe edukues në vendin tonë. Mirë, këto janë metoda që mund të përdoren, por po flasim parimisht të rinj duhet fillojnë të mësojnë dhe duke mësuar ata fillojnë zhvillohen dhe pastaj të japin mend dhe bëhen më të mirë se ty. Ky është cikli që ndiqet kudo. Dhe rritja brenda dhe në qoftë se biznesmen, unë mendoj që biznesmenët janë njerëz, nuk po them që janë njerëzit më të shkolluar, të arsimuar, por janë shumë të përshtatshëm. Pra njerëz që përshtaten me situatën. Dhe kanë përshtypjen dhe në vitet e fundit janë edhe më pranues ndaj këtyre ideve, po themi. Po shumë ide vijnë kur them nga të rinjt, jo nga të rinjt siç e morëm ne, që sa vjen nga bankat e shkollës, po nga brezi i ri që vjen me ide të reja. Shpesh herë shikojmë që vendosen drejtues të rinj. Po, dhe janë mbështetur. Po, kur them drejtues të rinj, 40 vjeç është drejtues i ri. Ëh, përpara ka qenë shumë e vështirë, pra për këtë po flasim, po tash një drejtues ndoshta 18 vjeç është çik po e vështirë që ai të fillojë dhe patjetër se nuk ka zhvillimin personal dhe Po ka një mori gjëra që do të mësoj gjatë rrugës, nuk kemi Po, ka një mori gjëra që duhet të mësoj. Kur ti mësoj edhe ai do fillojë sepse ka shpesh herë raste, kjo është një nga defektet që ndodh.
që të rinjt vinë me një pritshmëri që këta, sepse sigurisht janë të arsimuar, kanë mbaruar një shkollë caktuar, dhe tani ai që ka vite që punon aty duhet dëgjoj një që sapo erdhi. Po dhe kjo është një problem. Sepse do një ndërthurje. Mundet që këto ide të jenë të mira. Po, ngërç në komunikim dhe pastaj ato konflikte të vogla që ndoshta ndikojnë edhe në mbarvajtjen e punës. Do dhe kjo një teknikë caktuar se si këta me njëri tjetrin bashkëpunojnë. Edhe dikush që ka shumë vjet që e bën një punë caktuar dhe nuk mund t'i vëm faj pse e bën ashtu, sa ashtu është mësuar ta bëj. Dhe ky që do ta ndryshoj, pra duhet dhe këtu na duhen ata drejtues të aftë. Që të marrin dhe të miksojnë siç duhen këto dy kategori. Dhe t'i vënë në zbatim. Dhe të prodhojnë më shumë rezultate me të dy palët. Me që nësejmi në minutat e fundit, tendencat e punësimit, këtë vit, po themi, ju preket pak me herë teknologjin, të gjitha ato të lidhura me teknologjin, apo ka dhe të tjera unë që do ketë rritje pagash? Të kryojnë dhe më shumë, do të ketë rritje pagash? Pa lidhur me industrin, do ketë rritje pagash në tregun e punës, ritmi i rritjes do të bjerë, pra nuk do tjetë në si që ka qënë në vitet 2021, 2022, 2023, ne kemi bërë një logaritje që shkon nga 4 në 8%, pra ma, ta që mund shkoj edhe 9, po 8% gjithë, pesadarisht në sektor caktuar, në profilet caktuar, do shkoj nga 4 në 8%, pra rritje do të ketë pagave, do ketë dhe rregullime pagash, pra që do të thotë rregullim? Rregullimi nuk është jo rritje normale që ne duhet bëjmë çdo vit. Rregullimet janë të targetuara, pra kam 3 persona në ndërmarrje që janë shumë të mirë, unë do t'i rregulloj pagën. Rregullimet e pagave janë nga 15 në 25%. Në qoftë se dikujt i rritet paga 25% në një vit, ky nuk është rritje pagë, ky është rregullim pagë. Pra aty po i rregullohet paga që ka pas. Dhe më pas vazhdon dhe rritet me 5-6% dhe ndoshta mbas një periudhe tjetër për shkak të performancës të shumë lart, i rregullohet përsëri. Pra unë besoj që tregu i punës në Shqipëri do ketë rritje nga 4 në 8%, do ketë dhe rregullime në pozicione të caktuara, në pozicione kyçe në njerëz që vërtet japin kontribute dhe mbajnë kompaninë. Dhe ka persona kyç në çdo kompani. Besoj që kjo rritje do të vazhdojë. Domethënë ne do jemi në këtë ritmin e rritjes dhe pagat në Shqipëri janë shumë më të mira se ç'kan qenë përpara. A ka vend ka, por ne sot kemi paga që ti e mendon nëse do të ikësh në një vend tjetër lindor, sepse kur ikën jashtë potencialin për të kursyer, pra a kursej do të aj shumë, pra ti e mendon përpara çdo pagë që ne dëgjonim ishte shumë më mirë se pagat në Shqipëri. Sot ne kemi raste që punonjës në sektor të caktuar, po edhe kompanitë caktuar kanë paga shumë mira. Zonja Zika, keni një koment të fundit në lidhje me këtë çështje në trendin? Pagat shumë të mira do quhen atëherë kur paga minimale të jetë 900-1000 euro. Për standardin jetik që është në Shqipëri. Flasim për periudha fatgjatë, sepse do shta mesatare mund të arrijë, mesatare mund të arrijë, po minimale është. Po flasim për standardin edhe shpenzimet që janë. Patjetër, po nuk mund të bëjmë rritje pagash, zoti Pasha e di. Atëherë mund të quhen pagat shumë të mira pastaj. Për pagat e menaxherëve, drejtorëve, këto i dim që i kanë qenë dhe janë dhe do jenë të mira. Kjo është e ditur. Pagat 1000 euro neto, kjo është e vështirë të realizohet. Nuk është e vështirë sepse shumë të gjatë, po nuk mund të bëhet. Ti nuk mund të jetosh as me 1000 euro në këtë vend, kur ke edhe shtëpi me qira, ke edhe shpenzime, nuk mund të jetosh, nuk mund të quhet shumë paga 1000 euro. As 900. Por është një pagë që mund vije vetëm në mënyrë graduale dhe kam shtu të kërkoj. Nuk ka se si të vi graduale ku është emergjente. Pse po ikin nga vëndyën ka shpet mund të bëhet nga punojësit. Dhe pse nuk po rrin aziatik? 90.000. Po janë dy qëra, shumë të tjeshta. Pse nuk po rrin? Po nuk rrin. Domethënë arriti në 40.000 lekë dhe pati gjithmonë kritika për shkak të tani nuk mund bëhet këtë, nuk e dim, por ne flasim në konceptin e asaj që si mund të ne do kishim dëshirë ndoshta që pagat edhe 1000, po ne po flasim tash që ti jemi pak me këmbë në tokë. Realist. Po me këmbë në tokë kemi kaq vite që presim jemi. Jo, s'kemi qen disa deri para 2021 kemi qen pak më 300 atëherë, 300 tani, 500 atëherë. Le të shpresojmë që të ketë rritje pagash dhe të shkojë edhe në nivelin që Sonja Zika tha. Ju falenderoj shumë që ishit sonte në Sheshi Dollarit, zoti Pasha i kënaqësi si gjithmonë. Shikues të nderuar, ne kemi ardhur në fund të kësaj hapësire. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët bashkë ndajemi këtu.